atyre tashmë për parametreve të kuvendit të Shqipërisë është hedhur gazi lotësjellës. Nuk e di nëse mikrofoni mund të arrijë deri në zonën ku është duke djegur një automjet. Ende nuk dihet arsyet e djegjes së automjetit, pra nëse është djegur nga ana e protestuesve apo është djegur rastësisht. Si mund ta shihni nga pamjet, tashmë automjeti është duke djegur, pra fatkesisht tu ende nuk ka forca të zjarfikses për të fikur zjarin, dhe pse ka prezencë policie, pra dhe pse ka prezencë të protestuesve dhe të uniformën blu, ende nuk ka ardhur zjarfiksa për të fikur zjarin i cili është ndezur në një nga automjetet e parkura për para ambienteve të parlamentit. Pak janë pamje shumë të rrezikshme, apo të shojnë, mund të shpërthejë o makinë nga moment në moment, në qofse nuk e dimë se jemi live apo jo me këto pamje. Janë pamje të drejtë për drejta. Drejtë për drejta dhe këtu duhet një ndërhyrje dhe kam përshtypjen është e rrezikshme edhe për operatorët që po filmojnë, sepse kjo e bën gjithjerë në vështirë situatën, besi dhe për t'i referuar fjales së zonjës Kremadhi, që vendosin qytetarët, nuk vendosim ne, tu duhet pak sigjeritet. Pra, është kjo është një protestë që përmbahet në këmbë nga dy partitë kryesore, PD dhe NSI. Gjithë ata që godasin policinë, në rast se nuk janë ndaluar tani nga policia, thjesht për shkak se ata janë pjesë e kësaj proteste. Në një moment tjetër, sikur supozojmë mos kishim leadershipin e fare të opozitës në këtë protestë, nuk do guxonte njëri që të sulmonte policinë. Mund ta egzaltoj ose në një farë mënyrë mund ta nervozoj turmën një ngjarje e tillë dhe nis mund të jasht tjetër. Zakonisht janë pamë që egzaltojnë turmën, nuk është se intimidojnë, përderisa nuk ndryhen askush. Dhe ky është momenti, ndoshta thirrjet e policisë janë në këtë drejtim që do ketë një ndërhyrje. Sigurisht, besoj që duhet të jetë pranishme një zjarr fikse për të bërë çdo incident besi ku nuk gjen një ndërhyrje nga policia, egzalton turmën. Ja edhe këto pamje që ne po shohim. Po. Megjithatë, edhe njëherë them janë pamje të rrezikshme, ndoshta aty duhet një zjarr fikse të ndryhnte më njëherë. Nuk e dim se si do përfundojë kjo makinë, ajo ka edhe karburant, nuk e di çfarë karburanti ka. Nuk e di nëse mund ta mësojmë deri në atë pikë, po një automjet i tillë nuk besoj se duhet të jetë qytetarësh, mund të jetë ndonjë efektiv i policisë sepse gjatë gjithë kohës ajo pjesë. Po nuk ka rëndësi tani. Shumë dakord jam me ty. Është automjet. E rëndësishme është që të ndalohet. Jam shumë dakord, po ideja është se mund të ketë një shpërthim aty për shkak. Po. E para dhe e dyta, e rëndësishme është edhe një herë mesazhi i Zotit Basha tashmë duhet dal, nuk mund të rri më aty. I fshehur duhet dalë dhe të qetësojnë turmën, qetësojnë njerëzit. Nuk mund të ecet më me idenë që kjo është protestë e qytetarëve. Nuk ka qytetar që dëmton pronën, nuk ka qytetar që dëmton policinë, godet policinë, nuk ka qytetar që godet institucionet. Kështu që kam përshtypjen nuk mund të vazhdohet më me rritjen e tensionit, duhet të shkohet drejt uljes së tensionit me spalme. Pastaj pjesa tjetër e zonës Kremalli ishte më tepër politik, për cilën ka kohë për diskutuar, ka kohë për të folur dhe për të analizuar. Shumë e qartë, ama në të njëjtën linjë, në një farë mënyre me kreun e forumit rinor të Partisë Demokratike Belind Këlliçi, i cili tha se nuk përjashtohet edhe mundësia pra që qytetarët të drejtuar nga parti politike të rrinë aty gjatë gjithë natës nuk i dihet, po të paktën nuk ka ndonjë shenjë për mbyllje të kësaj proteste. Shiko, besi të jemi të qartë, qytetarët qëndrojnë aty ose protestuesit e opozitës qëndrojnë aty sepse ashtu kërkon leadershipi i opozitës. Po. Në momentin që leadershipi do të thotë mjaft protestës, ata do t'ikin. Është një diskenar si gjithmonë. Pra referimi në emër të qytetarit është një përdorim i panevojshëm. Këtë gjë ka bërë edhe Partia Socialiste kur ishte në opozitë me protestat e saj. Protestat i thret opozita dhe është ajo organizatore, është ajo që mban përgjegjësinë kryesore për këtë protestë. Po. Shohim ishte kryeministri Sali Berisha në këtë moment, i cili ndihmohet të mos gabojë. Në këtë moment ka pasur një shpërthim për shkak të konsumit të e qartë. Ndërkohë kemi edhe kolegun Arsen Rusa në komunikim të drejtë për drejtë. Arsen. Ja. Shpërthimi që atë që kishi parashikuar drejt për drejtë, siç mund ta shikoni në pamje, është ky automjet i cili në rrugën George Bush është duke u djegur, është një automjet Fiat Punto. Në fakt ajo çka ka mundur çova është me targat AA703HT ose MT. I është von flaka, ndërsa në pjesën e parë të xhamit kishte një tabelë policie. Të paktën ky është konstatimi. Mund të jetë automjeti një prej efektive të policisë apo ndonjë prej agjentëve, po i është von flaka në këtë moment. Informazione,
sel nga personat cilët janë atë afër, nëse është nisur një ambulancë, pra është luftuar një ambulancë, falë një zjarë fikse për quar flakët? Në këto momente po del shërbimi zjarfikës nga dera e parlamentit. Po ta shikoni, po del shërbimi zjarfikës nga dera e parlamentit dhe po afrohet për të shuar zjarin atje, i shoqëruar edhe nga automjeti i hedhjes ujit apo i shpërndarjes turma me presion. Nuk dihet nëse do të lejohet apo jo shërbimi zjarfikës, por deri në këto momente sapo ka dal nga obori i parlamentit. Nuk dihet nëse do të lejohet. Do të lejohet apo jo? Po, ai do të lejohet apo jo të shkojë çuaj zjarrin. Po ta shikoni, janë këto pamjet ku ndodhet automjeti i zjarfikës. Janë para parlamentit. Aty është dhe kioska, po ta bëjësh dhe kioska, është një stacion autobusi, zjarri mund përhapet, kështu që është e domosdoshme që zjarfikësia të shkojë në momentin e zjarrit. Është hedhur gaz për të hapur rrugën, është hedhur gaz për të hapur rrugën dhe për të liruar rrugën që të shkojë automjeti zjarfikës, por me sa duket nuk dihet do të niset apo jo, por janë hedhur deri tani dy granata gazi lotësielës. Arsen, çfarë mund ta pengoj se për të dytën herë po thua nuk e dihet nëse mund të veprojë në një moment kur është e nevojshme dhe domosdoshme deri në një farë mënyrë ndërhyrja tek automjeti? Po ta shikoni, në pamje ende nuk ka lëvizur, ndodhet para parlamentit. Nuk ka lëvizur automjeti zjarfikës, ka dalë para, por ende nuk është nisur për atje. Po, e qartë, ndërsa ne vijojmë të ndjekim këtë pamje, do doja të ndalim shkurtimisht një reagim të kryetarit bashkisë të Tiranës Erim Velia, i cili ka reaguar për plagosjen e punonjësve të policisë nga protestuesit, kur thotë se një herë në 30 ditë Tirana pret ekskursion dhunën nga bashki që janë antimodeli zhvillimit të kryeqytetit. Një në 30, po aq është reduktuar edhe mbështetja e qytetarëve. Çdo herë më pak e sa më pak aq më të lundshëm. Solidariteti i Tiranës me policët e plagosur, thotë kryetari i bashkisë së Tiranës Erim Velia në këtë reagim të para sekondave, ndërsa Arsen, nuk e di zjarfiksja çfarë po bën në këtë moment. Me sa duket i trëmbet një sulmi nga zjarfiksja, vazhdon të jetë ende në derën e parlamentit, nuk ka dalë, ndërsa flakët kanë